Elir Deda, njera, për mos me thonë figura kryesore për disa vite me radhësh, është një civile, pastaj angazhuar në politik, u dhec si dy partive politike në Kosovë. Jo, jo, Zavencu u dhec. Bashku u dhec, Zavencu u dhec, si të qufto, u dhec si dy partive politike, përshem, një nga deputetet më të zëshëm në kuvend Kosovës, figur politike dhe publike shumë e rëndësishme, më kam shumë knasi që të kam e bisedu më dikun, sa bi vjen, mas një 7-8 vitesh, a 10 kati, 7-8 vitesh në Blitz Interview, ka na pate ik disa vjeti lirë. Faleminderit shumë, Astrid. Po pas vendimit tem në vitin 2019, mos me kandidu në zgjedhje, kom pas fatin me shku në Këshill për Bashkëpunim Rajonal, ku kam në Sarajev, ku kam punu në planin e rritë procesit Berlinit, që është tregu i përbashkët Rajonal, si dhe disa marveshje ndërkomtare i kom odhesht negociatat e shteteve të Balkanit për rëndimor. Shqo që mas 4 vjetet diçka, e përfundova punën atje dhe u ktheva në Kosovë. Ilir, 2019, largimin nga Kosova, a ishte lodhje me politiken e Kosovën, apo ishte se me thonë, unë bje një shprejse se gjërat kanë me shku t'ju bo pak ma mirë ose pak tën, mira po kesh, ashtu si ishme e shpesu ti edhe për çka i angazhu me vite? Po unë edhe i kom publiku, janë... E di. Arsyet janë ato cilat i kom dhamë publike. Unë e kom qenë për një, në atë kohë, një list të atë opozitës të atëhershme të bashkuar me një program reformist, e cila, ku ndryshimi pozitiv në Kosovë dhe tjetë i hapshëm. Edhe unë e kom pa që nuk ka... as potencial që ajo të bëhet, as vullnet nga opozita e atëhershme, dhe e kom pa që une nuk kam më vend në politikën e Kosovës, edhe ka qenë më e ndershme që të tërhiqem, se sa të ri aty e të jemi hidhrum pëse nuk po bëhet më mirë. Pandemi i lirë ke qenë në Sarajeva, po. E ke përcjell Kosovën, ka qenë momente, si me thonë, në thojza, tronditëse politike në Kosovë, këtë bota, si më thonë, e ka pas tronditjen e Covidit, edhe ne e kemi pas, po në Kosovë ka qenë një farë tronditje tjetër. Po, tronditje politike. Zimi i qeverisë. Zimi i qeverisë e këto, si tu ka duk, nga izolimi dhe nga distanca, këtë ajo ngjarje që për mendimin tim, pastaj ka parapri disa tjerave që ka zhvillu më vonë. Tash, prej kësaj perspektive, natyrisht që nuk ka shijet mirë kur... E di që po të kthej pak një histori, po s'po du me të qutë direkt në politikën ditore. Rëzimi i qeverisë në kod pandemisë ka qenë një presedan. Ajo ka qenë e pak kuptynë për kodo si në një gjendje të jarëzakonshme emergjente, globale, edhe me pasoja në Kosovë, bjenë qeveria. Po konsekvencat politike janë dhënë nga ajë veprimë, që janë zgjedhje cilat u mbajtën një vit më vonë. Mendoj që Kosova shumë pak kam rime e përballu pandeminë shumë më mirë se sa shumë vende tjera, sidomos duke marrë parasysh dobësinë e sistemit shëndetësor në Kosovë. Dhe për fat mirë s'kemi pas pasoja shumë të mëdha në humbje të jetës njerëzve. E kapitalizoj, si me thonë, shumë mirë vetëvendosje atë rëzim qeverisë dhe si me thonë, a ishtë që ta mërmendja në formë në analizës, a i rezultati pas taj 51%, sa ishte shtyën nga këtë veprim, i motivuan nga këtë veprim, të qytetari i Kosovës? Mendoj që ishte një kombinim i faktorve atë sa ko mujtë me vrejtune, për posë rëzimit si tili cili nuk u pranon të prej qytetarve, sepse ata kishin të regu që doni një qeveri të diskontinuitetit me votë të viti 2019, njajtë ka qenë edhe një loj mobilizimi shoqënor për përfundim të barë të aktivitetit politik të një generate politike, e cila u penzionu mas
zgjedhjeve të shkurti 2021, dhe hapje rrugë për një qeveri me durë të pastra, progresive, fokusume në zhvillim. Ashtu mu ka duk mu, edhe ashtu ende besoj, që kjo ka qenë përcaktimi i qytetarëve të Kosovës, edhe nuk ka qenë vetëm vetë vendosja, ka qenë kombinimi edhe Vjosa Osmani, e cila e ka mundësu atë fitore, po në fund tash për perspektivës të sodit, që ka mundet njeri me thonë për shkurtin 2021, ka qenë që ka qenë data kur ka ndonë ndryshimi, tranzicioni i gjeneratave, brezave politik në Kosovë. Që mundet me qenë si një prej vendimeve më transishme në politikën e Kosovës, skenën politike të Kosovës. Dhe... Se sopës, për shembull, pse, sepse na i kemi një është Glauku, Albini, Vjosa në kryer shtetit, në opozite kemi Gjumirin, Memlin. Kjo është diskontinuitet në një lloj mënyre dhe jep peshë shumë të madhe këtij brezi politik që të zgjidh problemet e Kosovës. Dhe probleme e Kosova për fat keq ende ka shumë. Dhe apo duket që më dhëmë këj besim i madhë dhe unë bajtonë plëtsirë që është ndru një gjenerat politike dhe jashtë më dhëmë nësia një gjenerat e tre politike. Edhe pse ende ka vazhdimësi, është Ramushin kryet AK-s, është Fatmiri në Nisma, po ta themi kështu është ndru... 80% i politikës shqiptare në Kosovë ka ndryshim. Gjenerata politike. Po, se me dhëmë këto 3-4 vjetë tash, apo duket që kjo gjenerat politike e ka arsytu besimin e madhë që i ka e pështetari Kosovës. Po tash ajo njeri du të me u këthy shifrave. Me këqyrë sa është rritë, sa e në rritë rogat, sa e në rritë pensionet, sa është rritë numrit punësumve, cili është suksesi i Kosovës. A ka me të vërtet luft kundër krimit të organizum edhe korupcionit, në mas cili në premtu, me në qëtë lojt politike... A ka i vërtet në taj krimit dhe korupcionit? Ja njësi piksoj të fundit. Për tash une, ajo që ka kemi pa është që qeveria e ka bo atë që ka i përket asaj. Ka bo kalzime penale, apo e ka marrë, ka dërgu dosje në prokurorit Kosovës për pjesë ku ata thonë që kanë gjetë veprime korruptive, nuk e di. Për krim të organizum nuk kom informat, ose nuk kom parë. Por korupcioni? E tash, adin, në moment cëllë na po bisedojmë, është fakti i 780-90 kontratave një burimore, 240 milion euro. Kjo është shumë problematike. Kemi importin e energjisë. Për energji nuk jam fort. Po, po, që me thonë, zyrtari i partisë ka blerë rrimë nga Serbia, edhe ajo është një element. Tash, unë e vi... Se dhja ka korupcion aty, po? Që e përmendit kalumën temet të aktivitetit publik e politik, në asajrë që ka pas kontrata një burimore, në atë kohë kemi dyshu dhe kemi qenë zëshëm, që kemi thonë që sështë në regullë parimisht, edhe dyta që mundet me pas korupcion. Unë tash këta e kom shumë problem këtë shifër 791 kontrata, të nderve një burimor, 240 milion euro. Të shofim a do të bëhet kjo komision parlamentar edhe atë do të hetimor edhe atë do të funksionoj, a do të jetë edhe kjo kuvend apo do të shpërbëhet shpejt e të shkohet në zgjedhje, si po duket. Mu po më vjen keq, në qitë kontekst, unë e kom qenë shumë për qëto komisione hetimore parlamentare dhe kom qenë pjesë i tyre, edhe inicus i ides t'il. Na kemi thonë gjithmonë që qeveria cila i këmi themelimit komisioneve parlamentare është qeverike cila ka frikë për i vërdetës. Kur qeveria nuk i kam, qeverit e kalu me kur e ka lëshu seancën e kuvendit. Shpjegu, ti shpjegojmë qytetarëve të Kosovës që i liri kur pëthet na, po thët kë bashkë edhe me vetë vendosjet. Po jo, dhe me opozitë. Edhe opozita në përgjithësi, shoqëria civile në përgjithësi, na të gjithë e kemi pas parimisht, e kemi pas qatë parim. Dhe nëse ti në ditë sotit ishe komisionit hetimore parlamentare jo funksionale, shumicën e cila elshon salën e kuvendit,
Atëherë, ku është ndryshimi sa i përket parlamentarizmit në Kosovë? Unë kam qenë besimtar shumë i madh në parlamentarizëm, edhe në funksionim të mirë fillt kuvendit të shtetit tonë. Nuk po shoh progres në. Se po ikë vetë vendosja nga ato. Nuk e di. Nuk. Shumë shkurt jam në Kosovë për me mujt me ditë. Pse, çka po i shtyn të tiboj? Po, po, thëmë, a ki kështu një përshtypje pse iket nga këto komisione, qa problemi? Po, unë e kisha aprit ma shumë që brenda t'yne me pas një loj diskutimi pse po i bëjmë veprimet cilat i kam bot kalumët. Ndryshimi nuk është vetëm të thuash, unë jam ndryshimi, po është edhe vepra e tila, po. E tarsaj përket kuvendit Kosovës, duhet ta shofim në vepër. Nuk është e vetëm ikja, po është edhe sabotimi i punës të themelimit komisioneve hetimore parlamentare. Pse bëhet kjo? Unë e di çka kishim bo, ne të kishim qenë opozitë sot. Opozita atë hershme. Nuk ishte me kalu që ka shlet. Po, a din, vinë zjedet e ashme edhe gjithë kush e merë e pagun koston e veprimeve apo të mos veprimeve. Dhe kur pëmë thu, Ilir, kur pëmë thu, e di që këshim bo na me qenë opozitë. Dhe unë e di sakt, edhe unë e di çka keni bërë, çka kishit pasme bërë. Apo duket që opozita, si s'po du me dalë te opozita më njëherë, po apo duket që opozita, si me thonë, a është kjo kritik ndaj opozitës? E di çka kishim bërë na, a është kjo ka pak edhe kritik ndaj opozitës? Ilir, falem, se s't kom pas që 7 vjetë. E, fotash. Dhe ndëgjom, nuk është problemi që unë s't kom pas që 7 vjetë. Unë mendoj që qytetari i Kosovës ka nevojë me ndëgju mendimet e njerëzve si ti. Faleminderit. Nuk kom vim për emision, po unë vim për shtetar. Unë faleminderit Astrid. Lutem. Nëse e shef LDK-n edhe PDK-n sot, ato nuk mundemi me i marë, ato kanë kalu një proces shumë të rënd të rikonsolidimit pas shkurtit 2021. Edhe me numra cilat i kanë kuvend, ata s'kanë qka bëjnë ma shumë për pos komisioneve hetimore parlamentare. Edhe dërgimit vendimeve diskutabile në gjykatë kushtetuese. Edhe në këtë aspekt, ato e kanë kry rolin e tyre opozitar. E tash, nëse opritja që të ketë protesta e opozitarizëm të lojt qëfare e ka pasë vetë vendosja, në të kalumën, atër është pritje e gabume. Mënë me dhe që një opozit parlamentare me numra që vogël, sa është e sotmja, është të i bëtë gjitha ato që ka mund t'i bëjnë. Nuk kanë që ka bojnë ma shumë, sepse po kalojnë konsolidim të mrenshëm, reform të mrenshme, të vazhdushme, dhe të mundu me u gjindë në një situatë të re, një frymet gjithë populore, cila është tjetër, edhe si të tjenë atraktiv për që tjenë alternativ dhe i qeverisë e sotme. Ajo nuk është e letë. Dhe për Ljumirin nuk besoj që ka qenë e letë me malë LDK-n në 11%, e asë për me emlin i cili PDK-ja prapë është shumë e hendikepume duke marë parasysh që i ka ish udhëhecit në Hagë, në proces gjykatës speciale dhe ma shumë se kaq nuk kanë mund të bëjmë, po s'mund të themi që s'kanë bë asgjë. Ta e kanë kry rolin e vetë me instrumente cilat i kanë në kontekstin e stabilizimit edhe dëshirës për rritjet partive të tyre. Si ke po, se kryeministri po ankohet shumë për, se opozita i ka kryer disa punë të cilat ne shpesh nuk ja njohur. Po sa qesht me këto, me dërgimin në gjykatë kushtetuese, disa ligje problematike, shumë problematike që i ka kthyer gjykata kushtetuese. Kryeministri s'pi pëlqen gjykata kushtetuese, a duhet një me gjykata kushtetuese me bu parti politike, që është përkërkon Albini? Dhe si i shek të deklarata, Ilir? Po shqyqyr që u zotu në letër në Dora Bakojanit që nuk do t'a sulmojnë mo sistemin gjyqësore e asë gjukatën kushtetuse. Edhe mu më duke që tash du t'a matim këte. Masë që u zotu në kreshë shtetëror që s'do t'ket më sulme ndaj gjukatës kushtetuse e sistemin gjyqësore prokurorial që do t'respektohen ligjet edhe pakoja e atisarit. Të shofim ta shetutje si do të asi, nuk e dipë si shka ka me usulmu, nuk i pushtetet Kosovë shqyqyrën të ndara, edhe opozitën duhet me përgzu që e ka mbrojt një kushtetutën e Kosovës, duke i dërgu ligje diskutabile, cila dullën jo kushtetuse, në gjykatë kushtetuse. Se duhet këtë kryeministri problem me këtë fakt? Me një institucion që në sens për e mbron kushtetushmërinë e vendi që u dheqaj. Sepse mu më duke që këta nuk e
kanë kuptuar që reforma... Apo këta marim tas të 100% mandatit, ma shumë mbretri. Reforma në Kosovë, edhe vetingu i gjykatësve, edhe gjitha mundet më bëhe edhe në kuadër kornizës kushtetutës që na e kemi sot. Sigurisht. Unë nuk e di pse është dashur me shkuun me projekte cilat janë kundër kushtetutës. Do shta me e thonë pastaj, dashtë të me e bo, po s'na e lanë. Ja, ja, s'ka ashtu. Po të cëllë është e gjika, sepse këtë po e thonë, dashtë të me e bo, s'na e lanë. Dhe në fakt s'po bëjnë asgjë. Po rëndi është me i pytë ata, nëse dalin, nëse lejohet pri ty, nëse ata, ma dinë, mu më njajtëm ka që ditë, qeveria është shumë mbyllur. Nuk marim pjesë në debate, si për para. Ja. Ministrat nuk shkojnë në debate për fusha caktume si për para. Është një mbyllje shumë e madhe e qeverisë. I kem një 4 deputet që marrun shkretit me neve. Vendohet që bëdallin në televizion dhe për marrin barën e gjithve. Edhe para ta i respektoj, ka komunista është si me dhunë mësë mi kundështu shumë se 4 pikem që bëna dalin. Po, po kjo, qka të regon kjo? Kjo dhe të regon dopsi. Nuk është kjo forë qeverise. E tash nëse ti me 51% ik prej opinionit publik, po vjen koha se në gjatë zgjedhjeve ata s'kanë qare pa dalë në emisionit televizive, duhet aty me i pytë, pse s'keni dalë media, pse një më... Gjitha pytet që da s'kanë mëri me ju ba deri sot. Ilire, përmende letrën e dërgume nga Treshja të Dora Bakojanis. Aty e tha e bojmë edhe asociacionit. Po edhe me marveshën e vitit kaljume, jo është thonë që do të bëhet asociacioni. Por apo e shetë që është duke e bërë? Jo, nuk e shetë që është duke e bërë. Faktikisht, qeveria së mundet me bo asociacionin, qeveria duhet me u dakordu për statut, edhe atë statut në formë dekretit me dërgun gjykatë kushtetuese edhe s'ka moral. Edhe nëse flasim tash edhe me kalendar kur mund të bëhet asociacioni, që sot me fillu procedurën, ai nuk përfundon deri në dimrin e vitit 2025, sepse lidhet me kuvendet komunale të komunave njëjtë. Ato kanë rol. E të marë parasysh kompozicionin e kuvendeve komunale në veri, nuk kësho që mund të eset për para, para zgjedhjeve komplet të reja në nivel komunal. Ato dihet që janë në vjesht vitit 2025, edhe atëherë mund të themelohet asociacioni. Përpse kryeministri shpi, bën hapat, për e pranon, ma dje, si me dhonë në momentet caktume, të ndërkombëtar të pranon, brenda po dhe s'pe pranoj. Pra e ka thonë edhe në Paris, që po. Sot e kësha në nënshkru. Kjo e fundit është letra. Dhe kjo është e fundi po. Letra që është një konfirmim që është dhënë në mend Kosovës, nuk e ka dhënë Astrid Gashi as Ilir Dede, e ka dhënë kryeministri i Kosovës dhe nuk është në kryeministri, nuk është në cilësinë e tij personale, është cilësi të kryeministrit të Kosovës. Pse si më thon po i bën këto dy gjëra dhe prap Kosova po është në fakt problemi me ndërkombëtar. Pse po heziton me nis procesin ku? Qyre, ka qenë një kohë vitin e kalium, kur disa deklarata të Albinit e kanë dhonë një loj logike në atë, para se të shkonte në Pariz. Ku thonë të duhet të dijet ashtë asociacionin Kosova po Serbi, që do të thotë që supremacioni juridik i Republikës Kosovës duhet të njihet nga Serbia. E mandej filloj një ndryshim në deklarata, herë për pranoj, herë nuk e bëj. Po më duket nuk kanë ditë me u gjindë në këtë situatë edhe nuk e di sa kanë ditë qeveria Kosovës me ja usqaru partnerve ndërkombëtarë të Kosovës cilat janë brengat e Kosovës nëse hecet në këtë mënyrë tash me themelim të asociacionit. Se të kishin ditë me usqaru këte, nuk kishin me pas hidhrim perëndimor me Republikën e Kosovës e asë nuk do të kishin me pas masa ndërshkuese për i bashkimit evropian. Ilirë, ti bashkë ke kontakte edhe me ambasadorët e me tjerë. Ky hidhrimi me Kosovën, a është pa qim, aq i madhë sa na duket po që është njeve të medjave? Unë me dhe që ju e dini më mirë, sa është i madhë hidhrimi me sësa unë, me qeverinë e Kosovës. Ma shumë mendoj që është i është një sër veprimesh në një periudh kohore dhjetëshore, cilat kanë bëjnë gjitha me veriun. Dhe me një loj jo konstruktivitetit Kosovës në situatën kur është lufta në Ukrajinë.
gjithaj dim që për shtetet e bashkuara, kushti kyç, kur ka fillu invazioni rus në Ukrajinë, ka qenë askush në Balkan nuk bën probleme të sigurisë. Askush hiç. Edhe këta e kanë kërku. Edhe mande është interpretu që qeveria jonë po shkakton probleme. Deri në atë mas, ku najmi tash Kosova ndëshkohet, është i vetmi vend në Balkan i cili ndëshkohet pri perëndimit e ne mvaremi pri tyre. Shumë është situatë e vështirë, e tash me dasht me qenë mirë dashës me qeverinë, mund është me thonë vetëm që nuk i ka njoftë kontekstin si funksionon bota, edhe që janë pre një loj naivitetit tyre, sepse s'kisha dash me menu në aspekt keq për ta, në qëtë aspekt. Kanë mendu që munden me ndryshu mendimin perëndimor në kontekst sigurisë, nuk kanë mbri, por mendoj që krahas kësaj ajo që ka është pozitive, është ndihma e cila po na vjen për antarësim Këshillit të Evropës. Kjo është një arritun e madhe, e tash nuk e dija është kjo një loj ndihme Kosovës që ta realizoj asociacionin. Okay. Mundet me qenë edhe kjo. Që sepse Kosova nuk ka ajo që ka poshijet, është që nuk i beson procesit. Po të japin një fitore për me marë, për me talisu një vendim tjetër. Qashtë. Mundet me qenë. Edhe në regull është, kërkush nuk hup në atë kontekst. Po nuk di ma shumë se kaqë. Jo, po pesa të sa din, bile, okej, okay, mu më pëlqej faktit që the po flasë t'u jau dasht mirën, edhe përshëm kësha pas qef mendimin kështu real, as t'u jau dasht keqen, as të mirën. Ku po gabon qeveria kutin? Ku ka gabu? Në raport me... Dërkomtarë, se me Sërbinë. Dërkomtarë. Dhe me Kosovën. Sepse jemi shumë dëlidhëm me ndërkombëtarë, si shtetë. Qërë, për une, kur ka apliku për kandidaturë Kosova në Bashkim Evropian, kom qenë dyqysh i thtari që ati hapi, edhe ma herët, para kësaj pune, sepse e vendos bëhen në qartësi, a e pranon ti Kosovën që ka drejtën e integrimit, apo jo. Në kontekst luftës në Ukrajinë, mendoj që Kosovat kishte me pas një loj finese me perëndimin, kishte mujtë si Bosnia najtë me ka përcy dy hapa, edhe me fitu kandidaturën, edhe me udhon data për hapjen e negociatave. Ajo është shumë e rëndësishme. Këto politika ta faqshkurte të brendshme, fundin e cilave nuk e dim, edhe rezultatin e cilave nuk e dim, po cilat mujnë me pas një loj efekti momental populist, nuk janë suksesshme. E në kohë kur perëndimi me Rusinë janë në bust një konflikti, absolutely, me konë kemi qenë ti si Kosovë, veni vocër, shteti pa përfundum. Perëndimi ta garanton sigurin, nuk ja garanton ti vetës. E këtu nuk e di ku ja kanë qitë hesapin që tonë qeveria jonë edhe udhëhetësia e Kosovës. E kom të pa qartë, sepse nuk më duket që është shumë racionale. Nëse ti ki nevoj për përëndimit, edhe aj për teje, për siguri, këtu në rajon, nëse e keni loj rruget të shtruar për bashkët, edhe kandidatura në BE, edhe partneriteti për paqe në NATO, e ti tash po e saboton vetën në përparim, nuk hitë se di ku është suksesi në këtë sen. Për mu nuk është, nuk shoh. Dhe me i matë edhe pak rezultatet, si me thonë. Hajde po thëmë, po dalim prej kësaj këtë që ka mendojmë. Ti masim pa rezultatet. Dhe dy rezultat, dy gjara ku mundu me matë rezultatin, është marveshja e Ohrit. Po, që është, u jëmë, mund pëlqen ajo marveshja. Të cilin ty, mund, po du me pyta të pëlqen, dhe pse të pëlqen, dhe po ashtu draft statuti i asociacionit qaj që kemi po. Pra për të dy ato mi e mendimin. Qure, marveshja Franco-Gjermane, cilë është Bruxelles-Ohr, është unë edhe e kom shkrujt një loj opinioni i cili ka të bëj me atë që është i vendos rregullin e marrëdhënieve të barabarta ndërmjet Kosovës dhe Serbisë pa njohje të ndërsio. Dhe rregull është ajo. Në obligime të dy anëve edhe parashikueshmëri në funksionimin e tyre paqësor, që është diçka që gjithë njerëz normal e duan. Na 13 vjet jemi në proces normalizimit, e kështu sa larg normalizimit jemi.
Do më thonë, parimisht, unë e di që ka pas shumë kritika në Kosovë. Po, unë e kam për shembull, po... Po, prapë, në kontekst geopolitik, është maksimumi që mundet me u arritë. Edhe nuk është e dëmshme për Kosovën, nuk ka aty dëm. Kur vim tek asociacionit, asociacionin, ky draft i cilin e kemi pa, në shumicë është në frym çka ka thonë gjykata kushtetuese, me ato që janë katër probleme. 1244-shi nuk ka vend në atë dokument. E dyta, ne e kemi këtë mekanizmin e arbitrajit, nuk është ajo gjykatë arbitrajit, po mekanizm i arbitrajit, cili ndoshta duhet ta ketë një emër tjetër, po është penalizim për Kosovën, për shkak dispozitave cilat janë aty. Dhe e kemi të tre dhe katër, formula e cila është dhënë për sistemin arsimore dhe të shëndetësisë sërbe në Kosovë, në me qëta mas shumë dikon problem. Është problematike, sepse ti me kushtetutje i obligu me ofru arsim publik. Për gjithë. E edhe shëndetësin primare, sekundare, terciare. Kjo e bën një loj mishmash i thot, jo, Kosova e trajton si arsim privat, e shëndetësi private. I lirë, këthe më dhe njerë të arsimi, që aty njëzja? Te arsimi dhe shëndetësia, që ka është propozume, na me kushtetutë kemi obligim që të ofrojmë sistem, të më thonë, arsim dhe shëndetësi publike për gjithë komunitetet në Kosovë. Të më thonë është obligim kushtetues. Ajo që ka është propozume në këtë draft statut, është një loj rjeti i arsimit e shëndetësis sërbe, cilën Kosova do të konsideron si private. E nuk e dim si do të konsideron Serbia. Të më thonë nuk është gjithja afaqat ase qëndrushme. Mos të harojmë, ti nuk mundesh me përparu, ky model është marrë prej modelit të gjermanëve në Danimarkë, me sa e di une. Po nuk do të thotë që mundet me u repliku në Kosovë. Edhe duhet me u dhonë zgjidhje afatgjate për këtë problem. Mundet me qenë ajo zgjidhje kreative, po prapë duhet me qenë afatgjate. Këto pika cilat për mu janë problematike. Dhe me thonë është 1244-shi, është arbitrajji. Është arbitrajji edhe është mënyra se si po mendohet të menagjohet sistemi arsimor dhe shëndetësor. Apo? Po, sepse ajo nuk është vetëm në 10 komuna, plus asaj, po është në gjithë teritorin e Kosovës. Në gjithë teritorin e Kosovës dhe nuk është i qëndrushëm. E tash na nuk duhet, adin, okej, okay, qaj është problem, po duhet të jipën zgjidhje. Edhe na kemi rol me mendu cila mundet me qenë një zgjidhje funksionale, le tjetë kreative, sa do, ama tjetë një zgjidhje, pëse të ke fundit njerës të jënë përfitus të shërbimeve dhe në arsim edhe në shëndetësi. Për gjithë i bëthu, na e kena borgj me mendu, na e kena pos borgja me mbo draft statutin, po se kemi bo kur, dhe prejtë me na e cilë dikush tjetër. Pa ka qenë veprim gabim kë? Po. Edhe kjo të regon që, sepse ka qenë një interpretim si funksionon perëndimi. Kur neve na u ka kërku, kur Kosovës ju ka kërku, jepna një draft statutin, modelin e ju, e cilja është bazë për diskutim, interpretimin qeveri ka qenë jo, sepse ne japin tonin, Serbia të vetin dhe ma ne hyët në kompromis dy teksteve. Ajo, me aq informata sa kam, nuk është kërku pri Kosovës, jepe ti propozimin tënë që të bëjmë kompromis në propozim të Serbisë. Asë që ka kërku Serbisë kërkosh. Po të rego ti si do me realizu një loj obligimi cilin e ki, edhe me zbatu një vendim gjykatës kushtetuese sa i përket asociacionit. Unë e mbesi që kjo ka qenë njajt një loj mosbesimi në njerësit mire me proces dialogut, edhe një loj qëndrimi cili në fund nuk ka dalë sukseshëm për neve. Se tash e kemi draft statutin i cili nuk mundet shumë me ndryshu. Në fundit, ajo që ka nëse kur gjo tjetër, 1244-shi pa tjetër duhet me u hek për i draft statutin. Nëse kur gjo tjetër së mundet me ndryshu Kosova, atë duhet me e kërku. Aty mundet me qenë problemi i madhë mandej, që asë kush për nesh nuk e do, nëse do asë kryministri, asë ti, asë unë, asë kush. Do më thonë, këte, nëse e hek, gjitha tjerat akomodohen, rënojmë me to, jo në vendime në cilat mundesh me jetu. Pra përthu, dili përfundimtar, kështu, i shdash me konë, është rrujta 1244.
Si më thonë, nëse më kurgjë s'mund është. Nëse kurgjë priteksti s'mund është, çato dush me insistu. E pa marë parasysh çmimin. Se, adini, kur thu jo shpesh, mos ki kredibilitet me thonë jo. Jo të në diplomaci edhe në marrëdhënie ndërkombëtare ruhen për një herë maksimum dy herë. Nuk je ti shumë joja. E kjo qeveria jonë i ka shpenzu jot. Po, poja i bëjke, shumicën atyre joja po i ka bo. E po tash, si këtu ne kom problemin real, se shumica këtyre jojave realisht jo mbopoja ndërsa na kanë met problemet. Ajo, 1-2-4-4 që me u hek, për neve është në rregull. Kam përshtypjen që ajo, si me thonë, u qit mu hek. E nuk e disë, besoj. Nuk e besoj. Dhe më thonë, po thua është qa që e me është vegës, po ajo nuk është kot, ajo është shumë holle e në mënyrë të e mendume shumë prej ekipi cili e ka ndërtu. Ka të bëj ma shumë me Serbinë se sa me Kosovën, po qajo është pika qajo është problemi ma i madhë për Kosovën. E aty, e që aty nuk ka zbën me pas kompromis. Dhe ille që ke po që të punën me dinarin, një këtë balafashimin e ri me bashkësi ndërkombëtare, po sa që shëbën në raport me dinarin. A u konë që kjo punë, që ka që rëndësishme me u botë që kjo problem ka që marë? Nuk për posa me marë... Te kalojmë nga diskutimi drejtën kushtetutet Kosovës, që zdo të me posa atje, për posa e rëkret ato pidim. Jo, une adin, nuk mundesh me hasë mirë kuptim të asë kush, nëse një popullat e tërë mbetet pat ardhurna. Ose nuk i ke të regu si do t'i mertë ardhurat e tyre. E veta cilat i takojnë. Edhe kjo... sepse kjo është qëndrimi politik i vendeve të perëndimore që institucionet e Kosovës me një popullat po sillen keq. Kjo është e pakapërditshme për vendet perëndimore, po edhe për mu personalisht. Nuk mundesh me pru një vendim me thonë për një muj kështu ka me shku ose s'ka kur gjë tjetër, sepse ka të bëj me jetën e njerëzve dhe ka të bëj me mirëqenjen e tyre. Edhe ti si Kosovë s'ki shans kur me e marë, me përbalu me bugjet, tonat bugjet, me e drejtu, me kompenzu ndimin financiare, cilën e jep Serbia për Srbët e Kosovës. E tash të shofim, a do të mirën vesh javën e ashme apo jo, për modelet që njerës ti marin rogat, ndimat sociale, pensionet, bursat e tjera. A ka mëna mund me nga përfëndu kjo me një, si me dhënë, me një valut të re të asociacionit zyrtare. Jo, ja. Nuk e ke atë frikë, sonë përshemë dhe kam atë frikë. Jo, nuk ka, ja, nuk ka ato nuk do të kjetë eksperimentim në atë drejtim. Në fund, kur themelohet asociacioni, ato do t'jenë në euro. Po une kom ma shumë breng cila do t'jenë konsekvenca, cila do t'i banë Kosova, masi që është kriju një përshtypje që ti si shumicë nuk posilësh mirë me një pakicë. Dhe këto konsekvencat ku ishe? Te dra statuti i asociacionit apo të shka? Po, arbitrajë është e para. Po. Se nëse eshe, aty në arbitrajë, në këtë farë draftin ku flitet për arbitrajën, ka të bëj me një periud 5-10 vjetë, ku mos marveshët zgjidhjen me bashkimin evropian brenda, ku faktikisht bashkimi evropian e merë një loj bikqyrësi se si po hecë integrimi i sërbëve në institucë, edhe i bashkësisë komunave. Ata ka një me paragjykimin që Kosova të në tënë mjë omarë, ose mjë au zvëglu drejtat. Drejtat. E tash kjo është konsekvence e madhe, kush do që nga vjen qeveri nese, edhe nëse vazhdo në Albini, ose nëse bëhet nëj koalicion, apo qka do, ne do të apagujmë një loj konsekvence. E për këtë arsye jo më që peshune me folë kundër kësaj, që pri që jo më këthy, sepse po e shoh që, në fund, mos në adel vitin arshëm, gjithë me kukat, kukuzat që ka bom, këqyre që farë shmimi pëpagujmë, për disa veprime cilat, ndoshta dhe kanë mujtë me u marë me shumë ma shumë stil, e me një kohë gjatë, pak ma ndryshe se sa që janë marë. Sepse në fund as përëndimi, s'po thotë, mos insisto në euro. Po bëni një plan 6 muj, 1 vjet, si do t'je tranzicioni. Jo, me thonë, 1 muj, 3 muj, 4 muj, sepse po del që nuk i kitë mendu me mirë zbatimin e vendimeve tuja si qeveri. Dhe Ilir, po du me dalë komplet për kësaj, po du me dalë të një tim, si me thonë, aktuale politike. Kryeministri po kërkon me zbë qeveri. Si i ke patë o deklarata? Nuk e kom. Qka? Ka?
ka, ka kanon. E ka një pushtet, ta themi kështu, absolut në dorë. Pse do me heq? Po dhe para emisionit, unë të pëtësha ty... Po e di. Qka, pse është tu e bo këtë punë, sepse nuk po e kuptoj. Nuk e kuptoj pse një qeveri e cila e ka përkrojnë e 51%-shit, do në me ashkurtu mandatin vetës. Ta është kur duhet jetë një loj kurorzimi punëve saj, mas që të tre vjetë gjysë gati ju në bo. Nuk e kom qartë, nuk kom spjegim, po une që ka posho është që shpejt u kriju një frymë para zgjellore në Kosovë, edhe lajmi i djeshëm që kemi Bedri Hamzën, kandidat për kryeministër, ka që lajmi njërzogonisht interesant. Sepse të regon që ekonomia do të jetë tema qëndrore në zilet e ashme. E për këto, pesoj të dytë jemi i thtar, sepse në Kosovë nuk po flitet për zhvillim ekonomik. Jo, e kena arru këtë ato. Ajo thusë se ekziston e jeta nuk është, jeta është ma e fështirë se aq. Edhe pasho që LDK-ja dhe PDK-ja po mundohen të akthejnë diskutimin në ekonomi. Edhe shpresoj që do të kjenë sukses. Është koha e fundit që kjo Kosovë në qitë shekull zili na jetojmë, me gjitha këto probleme cilja të ka të ullet diskutoj për zhvillim të vetin. Për jetën e saj, pavarësisht nga Serbia? Pavarësisht nga Serbia, nga asociacioni e gjonat e tjera. Dhe Iler, ti po thuhu kriju klima, pra ti po pret që mundet me pas, si me thonë, sepse vetëm për të këja ka e vullnetin, për të mbe një herë shumë të themi kështu, për një emocion, mosbesi, mish përbërjet kuvendit. Po. LDK është shprej kondër, pra nuk donë, ajo konsideron që Albinin Kurti, kryeministit, duhet të dëlhiqet, dhe të fatë që nuk ka vota për këtë punë momentalisht, a kë ka metë, si me thonë, jo shumë e të qartë, edhe është për, po dhe nuk e ka... Ajë që ka duhet për shpërbërjet kuvendit... Tja, po pretë që ka me ndryshu kjo klimë dhe opozita dhe shpejt kanë me, kanë numër vesh për këtë punë. Po ti kur e ke kryeministrin e vendit, cilë dhe hajde për mirëm i vesh për datë, e kemi një parti, dy opozitore cilë dhe thonë hajde për mirëm i vesh për datë, unë besoj që me siguri ka diskutime cila mundet jetë data e zgjedhjeve. Unë edhe masi që të mbanë zgjedhjet nuk do ta kem qartë pse po mbanë ato, po duket që po shkohet në atë drejtim. Kemi një lloj shpeshtimi të proklamimit sukseseve të qeverisë, kemi mobilizim në opozitë, po shihet edhe diskutimet tona si datë po i mbajmë pak a shumë me tash e kanë këtë temë zgjedhore dhe na e dim që kjo është një lloj... Po që është të kryot klima, ajo është të kryot, që të shkohet në zgjedhje. Ku shkohet mu përmen ma shpesh edhe... Po me ato që hajde po insistojmë që tjetë ekonomia, me të vërtit, tema qëndrore zgjedhjeve tashme. Po a ka opozita arsye me që u kryministin në zgjedhjeve tashme? Që me thonë mi abot qefin, se sigurisht kryeministi e ka menu pse për dëmë. Po në mendoj që opozita njajte... A ti sot që kjo është edhe, kjo është një pjesë e diskutimit, si me thonë, a me shku në zgjedhje kur dëmë kryeministri? Në është ta në fund dhe delë më mirë për Kosovën nëse shkuat në zgjedhje, nuk e dim. Pse i letë? Po nuk e dim. Po qërë e ti, e qeveria ashme duhet, na i kemi hupë mundësin që të na hiqen mashtat tash, ndëshkuse. Ma herët që mundet është në vjeshtën e vonshme të këti viti. Kjo i bjen humbje shumë e madhe financiare për Kosovën. Bile nuk e di as... Kur përmend, kur... Nga ka med në të pikë shtu totalit. Nuk e di as kemi me mujtë neve me planin e rritjes të BE-s, Kosova duhet me i marë ofër 1 miliard euro në 3 vjetë ashme. Ndim bugjetori, direkt në bugjet. Po me sankcione nuk i merë. Nëse si e konstruktivë në procesin e dialogut me Serbin, nuk i merë, as ty as Serbia. E tash, mu më duket që është një ndim shumë e madhe për neve, për zhvillimin tonë, që të mos diskutohet, e duhet, ndoshta zgjedhjet na bojnë hajër, ndoshta do të jetë hajër. Ajo që ka duhet, përkujto për shembull thjeshtë, për mu si pjesë, dikujt që ka qenë pjesë që soj gjeneratën politikë, ti ishe pensionistat e Kosovës, cilët e kanë ndërtu qitë Kosovë. Aty në 40 vjetë, 1 euro si u ka rritë pensioni. Dhe atë euro më duke t'i ka rritë. Nuk, po. Ajo është e pa falshme. Jo, po, e shumë e pa falshme. Rroga mesatare në Kosovë nuk o rritë hiqë, është rritë 90 euro në 10 vjetë. Ajo është e pa falshme. Do më thonë, jeta e përditshme e njerëzve duhet me qenë fokusi politikës të re në Kosovë. E këtu, edhe na që dalim si opinionista, kemi një loj roli, që t'ja u përkujtojmë gjithve që ajo është
pse ata jo në politikë në fund fundit. Dhe ne kom po se e posh bile i stat një grafikon të fundit e di e mbaj me tashtu në kujtohet bashkë cili vit, po i ka 10 vite duhet mi pasë e diçka, kur në pas bëhe rritja ma dhe pagave të në arsim dhe një pjesë në shëndetësin duket, Kosova ka qenë pas Serbis e dyta në rajon për pagat më të maja në administratë publike, që i përfshin edhe sektorin e arsimit e këtë tjetë. Tash e posh ishim në fund. Tash ishim në fund. Ne jemi të fundit tash në Ballkan. Domthonë kemi qenë dy fish më lart se Shqipëria, më lart edhe se Maqedonia. Tash ishim, si më thon, dallimi me Serbinë ish dikun ish dy fish ish tepër i madh. Me Shqipërinë ka qenë shumë i vogël. Dhe Shqipënia kish kombine. Pra edhe po flasim për çysh, ndërkohë që pagat që në rrit, çmimet vetëm dy vite fundi në rrit minimum 30%. Po çemi i thon njerëzve? Rroga mesatare në Shqipëni ka qenë 350 euro, tash është 850. Afroja ti njëri 850 euro në Kosovë rrogë mesatare, shesi, në Serbi është gati 1000 euro. 1000 e dishka 1000 është bërë. Në Malzi është 850. Maqedoninja e Torite, Bosnia e Hercegovina e ka matë nalë qësa Kosova. E po tash ajo, kjo ta të regon një defekt të madhë në qeverisjet e Kosovës që duhet me ndryshu. Edhe nëse është prap Albini kryeministër, jo me pa program politik, ose jo vetë vendosja me pa program ekonomik, ose nëse bën koalicion, ekonomija që alen që tërkujt. Nuk po kam vizion ekonomik, për zhvillim ekonomik. Neve na duhet rritje e shpejt. Kosova nuk është aq e varfër, mos me pas rritje tjil të mirëqenjes njerëzve. Dhe Ilir, e përmendre Bedri Hamzën, tu duk që Bedri Hamza si kandidat për kryeministër mundet me, se me thonë, me forcu elektoralisht PDK-n? Po une Bedriun e një gjatë edhe personalisht. Ai nuk është njeri konfliktit, është njeri i dialogut, i diskutimit, racional. Unë i di dhe gjatë kohës të panit, ne që kemi qenë opozit, kur bisedoni me te, ai nuk ka pas lojna aty, ai na ka tregu sakt, cilat kanë qenë problemet e stabilitetit financiar të vendit dhe qka ka bo aj që të arun atë stabilitet. Kërë që unë kam shumë respekt për te. Elektoralisht, po thëmë, elektoralisht, sot është i shitë shumë të themi që të në thëjzë elektoralisht, dhe në më ndonë që ka me pas një ndikim shumë pozitiv, po të PDK. Unë mendoj që mundet me maksimizu potencialin zgjedhor të PDK. Mund të rienergjizoj elektoratin e tashëm e dhjetë vjetër të tyre dhe mund të marrin rezultat më mirë se sa që i japin sondazhet sot. Do të marrin rezultat më të mirë. Po s'ka dyshim që do të marrin më të mirë se sondazhet diçka po e qesin partitë opozitare shumë më poshtë se sa që unë besoj që janë. A ki nëj, se s'po duhet me të shtik nëj lera dhe po, a ki nëj perspektiv, nëj mendim se qysh mundet mund duk të shtë duke skena politike e Kosovës? Të dëri balansohet. Unë nuk mendoj që... Asha e gjithë pytja, adi në fund... Të më nëmë të gjithë, mone marim riskun që si aqëllojmë, se si në aty aqëllu. Jo, mendoj që do të kjetë një loj ribalansimi. Që nën kupton qka? Po që nën kupton një këthim matë për ofër të LDK-s ashtu si ka qenë për para, me votus. Duhon është e LDK-në mi 20%, 22%. Unë edhe LDK-në dhe PDK-në e shohë për mi 20%. Do më thonë, do të amrin atë rezultat. E shohë dikun vetë vendosjen, ndoshta ofër 40%-shit, 40 e pak, edhe alianca me nismën 8-10. Po kjo është prapë se bërë ribalancim. Po, ribalancim, po, se nuk është ndryshim. Politike edhe është në regull, ne dhe na vynë, sepse po të regohet që duhet ajë loj ribalancimi, po në fund të ajë ribalancim duhet këtë rezultat në politika publike shumë ma efektive. Jo asë i matematika që farë i kemi po të kaljumë në kush i ka numrat e bënë qeverinë, edhe në fund s'ka rezultat e njerës të janë të paknaqën. Pra të jenë një farëforme për thusë në qofë se kemi 40 dhe 60 nej, Ka një farë nëzitje që opozitat bëjë qeveri? Në fakt, unë e shod një loj edhe do të kjetë edhe ma shumë pluralizm të sëpë në Kosovë. Se ka forcat reja cilat në Prishtinës po i shojmë, po ato po janë formu. Por në ka me pas pëthu një dominus të qyre ka pas dhejme sot lista sërbatje? Po 100% votave së ma mërmenja që do t'i mërë ma.
Lista Sërbe, dhe ka akter të ri politik, parasysh bindjeve tyre, ata janë shumë autentik. Dhe është e mirë se ardhur që të pluralizohet edhe ajo pjesë e popullatës në Kosovë. A ke dëgjuar ndaj datë zgjedhjeve? Se i përmene po fliten data zgjedhjeve. Unë kom dëgjuar gjithë farë frika kur mundet më shku në zgjedhje. Frika më e madhe është opozitës është Vera, se di pse po tutën atë shumë. Unë i kisha shku në Vera, lui, kur të zgjedhje. Pse mi janë dalu diasporën nëse veç do në ardhë me votu, letë vinë, së është problem. Pra, a kënë dëgjuar ndaj datë? Po qeshori ose gushti. A pse me të kazu drejtën, kjo është pak kurkush s'mban zgjedhje në gusht, po na kemi qef me eksperimentu, hajtë të eksperimentojmë, të shojmë pse gushti është mu i mirë për zgjedhje. Si fundin po, gushtin e kam përmend, ka pak pa disa eksponentë. Pa marë parasysh kur është data, për mua pyetja kryesore, pse? Pse je të shku në zgjedhjet parakoshme kur... Pse i lirë, ama një mendim pse, se ska, jeti unë pyt mu. Jo, nuk kom, une nuk kom, nuk e... A ka ik asociacionit, a përshe që sa ma shumë qesë gjatë mundet me pas me pak vota, a qka? Se di, une përbes nuk e di. Nuk e di pse po i... pse po shkojmë zgjedhjet parakoshme dhe shpresë që do ta kemë mundësin ta marrë vesh. Apo e dorëzon pushtetin që po thot LDK-ja, apo qka? Nuk e di. A do në me zgjeru, nuk e di. Ka, qyre, na, se ka dhe kjo teoria hipoti... që dhe me, po do me zgjeru që mos me bo asociacionin vetë. Ka logik, nëse e ka këtë qëllim. Vish nga s'pedim. Nuk e dim, po shpresoj që e marim vesh. Jo, kena, marim vesh. Ilir, falim derët shumë. Falim derët shumë. Shumë, respekt. Falim derët.